بابا نميتت. هلا نميت المار التركي. لا لا لا. كوش كنت هيدا شكو كو نستروك اسي تتوف اكي بار باسوشي بو انا مي استاجنا تشو تا اوتوبوزي اي سميرا ترانسي سي شو باتا بارا امروسا اوتوبوزي مي دي دري تاش غون نال تيز دانيتا سانيتا اكيتش مي لازم مي مستيتش سانيتا اي مي نيميتي يوشي مشتير انا انا اوكي تاش نا تشكو دابا تون بو مونيس بو مونتوشي شو شو فالندريم انير سميرا ترانسي بر سponsorizime. Para se më unis, edhe do qika, do qika të vogla, kam prodhurat, për ndorë, aksesuare. Që që kur të shohin këtë video, falim deri, si shumë kam i vënu ndorë, kam i mojt të adini. E ju, pa mas, mu. Që të mu imi bo ato rezervimet e biletave për e rëndjetët. Edhe tash ne në të unis, për Turki. Në të shkë në Turki, rini jo në shkohë. Allah, ka të një problem? Okay, okay. Huh? Okay. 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 Dos, meno e edhe kalzo. Së të dishko me ta. Mos s'ke mu abeti për dy veja. Svaven, svaven. Meno e edhe svaven, Allah. Dy veja. Ska ka melo, ska ka melo. Se ti problem jam nuk ajo. A pa ti u ka dashën në kalzo? A për me e për në mundës në tokë, këtë më vërme. Pas e s'ke më shkëm. Në shkëm në të një veja. Në shkëm për ati, për me rej. Vazo se prej. Si e frish me tire. Po kjo si taj stilin ala, po kje të fokusun të ome e presh. Ani, ki qetri, a fan tok më hull. Ki qetri, a fan tok, a fan më hull. Shumë serios më kjo. Po fokusun shumë të ome e presh. Po alenaj që e, po alenaj që e të pëllohë. Kështë e angër për e pak. Për du ishë nga të shku, të të katër dhe nga të shku, s'ka, sa të me të kërkush. Jena për momentin Kumanov, që që i përshëndes krejt Kumanov Ali. Lëshëmona i nej, bada po. Nga të blejt diçka më angër se s'ku më angër kohë, jam të dek. Jam të dek, jam të dek unë. Jam të dek, unës jam të dek, se ku më angër. Jam të dek unë i kohë të alavaj. Në qeli prafëna o djaline vetëno. Na qeli pradhana o djalin e pretnana Djali që sa mjetë o ka shkun e korbete Shpirto shpirti lale sëm Djali që sa mjetë o ka shkun e korbete Shpirto shpirti lale Djek shau gurbete o qena la e shkretem U djek shau gurbete o qena la e shkretem Kur ti male vetem o me ti kryet mrapam Shpirto shpirti lale sam Eho eho shpirto shpirti lale sam Kur ti me në vetëm o, me ti kryet mrapam Shpirto shpirti lale sëm Eho eho, shpirto shpirti lale sëm Ej, edhe tu imë Bugari
Në aty më gari edhe shkogi koronës shumë do regull atë njëve. Një policer dhe aboni moje distancën sociale. 7 metri. Ta shko distanca sociale, po shkjojnë aboni që i përfojnë për koronë. Edhe të shina, edhe kam një të shimë muzikorën, s'ke dhe partush. E kam një të shimë muzikorën, me si që i kina kalu ku fin për qefisht, si arsa të shku në Turki, atë e një të shimë muzikorën për arshi. Kam vërë poqarit. Arshik, shka kam mi testirat këto një dy mikrofonat pune, amaj. Test, test, një dy. Shme kam test. Alevka. Bravo. Shumiro. Vajta në Stamboll, te bëj pazar dhe për kujtim të blej një vazë palte. Pacja dhe selam, usta poqar dhe vazan më të mirë për mua në e pate. Vazë janë nga dora se që më ram, dhe u ba një zete pesë cop, erdi rotu deti marmara, dhe diqani turk mu basi gro. Po më shau po qari rën tërqisht, une shqipja ktheva me ntilan, po qudi po qari nuk u lik, vesh di pika lot në si apak. Se që të shmet ki turki musliman, unë shaja i me dur në qaf, vazë tjetër mori me dyqan, dhe më thamë që më shaj pash besën prav. Pësherët tiju dhe unë tha jam shqiptar, shivëllat i shame dhe njëherë, fjala Shqipe zblihet në pazar, me dyqan ka koqë se kam bjerë. Fjala Shqipe zblihet në pazar, me dyqan ka koqë se kam bjerë. Vajta në Stamboll, të bëj pazar dhe për kujtim të blej një vazo pate. Pacja dhe selam, usta poqar dhe vazan më të mirë për mua me pate. Vazo janë nga dora se që më ram, dhe mu bëj një zete pesë co, me di rotu deti marmaram, dhe dyqani turk mu basi grom. Po më shau poqar i rën tërqisht, unë shqipja ktheva me ntilash, por që di po qari nuk u likësht, vesh di pika lot në si apash. Se që qmet ki turki musliman, unë shaja i me dur në qaf, vazët tjetër mori në dyqan, dhe më tha më shaj pash besën prap. Qërë t'ju dhe unë tha jam shqiptar, shivëllat i shame dhe njëherë, fjala Shqipe zblijet në pazar, me dyqan ka koqë se kam djerë. Fjala Shqipe zblijet në pazar, me dyqan ka koqë se kam djerë. Vot ju më doja shek, bre. Kam djerë shumë. Paus, jena për momente në Bugari, nëse kodë një Bugar që në akshirë, e ti të sovi galas, po që është të pitesh të vizdah. Që do me thonë, i në këtu në Bugari. Asë më zëtë fërdu da. Të mëllë në i konë fërë pak vina, ome i taj. Konë virus. Në të qarohë? Bave, më së pësua gjithë. Pësua gjithë. Ti ti qarosa? A tha dhe ti tu qaros? A tu qaros? A tha... Orka, spajnë! A tu qarosa ja? Po, po. Përme? A tu qaros?
Valla çiki. Ah. Ki? Dışı olmasa kan bir avtobuz mu kan bir şey beş tamam lima atı çarol. Lima atı çarol. Bravo lan. Turkiyës, në tukë që Alaudinin dhe në e këthi, e më nuk e dhije, se më si po shumë nervozë është, pas po këtër në e po, hajtë se shimë më masanë. Shkava në filmë, Kurzove? Shkava në filmë, Kurzove? Pra në këtë në këtë në këtë në këtë në Kingin e Turkijës. Kovirus. Qelecik. Tani jemi bunë të alishtë në Edirne. Në qëteti Alkës. Kimi e të Edirne. Kimi e të Edirne shkrike. Edhe kështë që... Kështë ullë të pak një paus të fatësë me bo. Po, një qërë. Një qërë. Në një një mërë një shokë. Katër qorba i kina përësit se pora. Katër qorba, 209, katër qorba, do më thamë të pia qas litra. Qas! Be Istanbul, be. Ah, Istanbul, be. Po si jetë gjatë se sënë t'i kohë të rrasë. Ska dhe mish. Shumë në zërë. Shumë në zërë. Ruju, se po gjegë, që edhe ka mish më rejna. Një qorë me mish. Mish qenjë dhe mish vici. A më do nërvojë, a kam pështim për tëve. A kam pështim për tëve. Bo e më. Kse më shtit e limoni me përgjën. A me qita e limoni? Day 2. Kena mëri më në fond, ama... Më në fond, të jam të eli. O të më fletë shumë. Shumë. Se sot për është 8. 8. Edhe... Nga të shku të është me fletë pak më së nëjna ndështë atona, se edhe... Koha së është e mirë. Ja, koha e mirë. Pak shi. Kume, kume mirë, shka për pari dhe po, më sëmë. Shtebe burë që është me të rej para njerëzve. Se s'ku në fletë. E mirë, e mirë. Ta natën s'ku në fletë. Për ndryshë, shtu e kina hotelin. 2 hours later. S'ka be virus, mës t'jo rejë kërkush. Par virusi. Mës t'i që i kina lonë teshat në hotel, do me thonë. Edhe tash kina dalë me shëtit pak. Me pojtë o mjo galdzu hotelin që ishtë do këtë se... Për t'gut kem, edhe. Për të shpejt i lam teshat edhe dullum. Ta shina qëtu në Kapali Qafshi. O budo, s'ka virus. S'ka virus, në kom t'i muen. Ka virus. Rejna janë këto. Rejna janë, s'ka virus. Ka virus, ka virus. Bill Gates i e ka boke. Me shi qipa, me bo teknologjien. Ta do është mi bo njerëzit Pentium 4. Edhe e ka shpi koronavirus. S'ka virus. Lene këtë mabe. Prevaran Bill Gatesi. Pa. Zbësoni. 90. Ka virus arshek. Ola, mirë, ka virus. Ule, një shpikime, që ka thash? Zvan mu kaj. Thash Bill Gatesi e ka bo, thash qipa me shit, ka dash mi bo njëzit Pentium 4. Ah, pa. Ka be virus, o përdo. Ka virus. Kina me fal gjumon. Masena. Masena ta fal gjumon. Shëtit, ama njerë këtu paska. Së është t'jofë në me halë.